Ja, ku jemi kthyer dhe tani do të flasim për argumentin për çfarë rrëfen shqiptarët në kish. Të gjithë besimtarët e katolik apo ortodox e din, ata që janë praktikantë, që ushtrojnë besimin fetar, e din se për çfarë rrëfehen, por është një pjesë tjetër shumë e mirë e shoqërisë që nuk praktikon ose që i përket një tjetër besimi fetar dhe është kurioze ndoshta atë mësoj. Ti rrëfesh, Belia? Unë rrëfem të miqtë mi, sepse besoj se cili e gjen, është personale kjo pjesë. Rrugën e perëndisë është gjithmonë në përmjet miqve. Rrugët janë të pafundme. Për të folur bashkë sot, është me ne im zot George, i peshk i kishës katolike, mirë se erdhët, dhe Miron Çako nga zyra e katekizmit e kishës ortodokse. Mirë se erdhët. Mirë se gjetë. Nga do t'ja nisim për rrëfimin e shqiptarëve, për çfarë rrëfehen më shumë shqiptarët? Be, se pari çdo njeri dje nevoj e shpreh ankeset e ti, edhe mëkatet e ti. Dhe pra rrëfimi i shprehe edhe një nevojë njerëzore. Por ne të krishterë, katolikë, ortodoksë, të gjithë kemi shembullin e Jezu Krishtit, i cili veçanërisht në Ungjillin e Shën Lukës tregon gjithmonë një interes të veçantë në mëkatarët, shumë. Me katarët e kanë afruar, dhe prej tyre, Jezusi ka gjithmonë kërkuar një rrëfim, të pak të në mënirë indirekt. Rrëfim që janë me katarë, dhe i ka pajtuar. Kemi shumë shembull në Ungjillin. Veçanërisht është interesant takimi i tij me gruan samaritane. E përveç kësaj, edhe në kishën apostolike, shem pali fletë qartë në letrën e tij drejtuar Korintasve për pajtim. Për pajtim i mëkatarit me Zotin në përmjet kishës. Shqiptarët, për ta bërë pak më konkrete, po. Me gjithë se ekziston sekreti i rrëfimit, Po. Ne nuk duam të dim kush thot çfarë. Ne duam të dim në vijat çfarë bën. Në vijat të përgjithshme, çfarë mëkatesh bëjmë ne si shqiptar kryesisht? Ato po themi mëkatet e jetës përditshme, jo ato të tmerrshmet? Po. Mund të jenë thashë themet. Thashë themet. Jemi popull thashë themet gjithë. Ish mëkate kryesore që kemi, është vërtet kjo. Dhe vim. Po, por nuk fakt zota kishim bërë fare këtë pyetje, kjo dihesh. Nuk ka shë ndër mëkatet më të mëdha, sepse pastaj ka shpifja, që është mëkat shumë serioze, shpifja kur dikush. Me thashë theme do të thonë betemi ke purgatori, nuk kalojmë në ferr me thashë theme vetëm. Varet, sepse edhe në thashë theme ka nivele të ndryshme, ë? Shpifja është një nivel pak më i lartë po, të thashë themit. Po, sepse shpifja do të thotë, të them diçka që nuk është vërtet për një person. Dhe mund të shkaktoj edhe shumë dëm personit. Kur them për shembul që filani ka vjedhur në kushte, nuk ishte vërtet. Që filani ka traktuar gruen, ose ajo grua ka traktuar burrin dhe nuk ishte vërtet. Kjo është një mëkat shumë serioz. E pastaj ka edhe mëkate më të mëdha, vrasja, vjedhja. Por vjedhja nuk falet vetëm me rrëfim. Sepse nëse është një shumë e madhe që është vjedhur, atëherë nuk mjafton të shkoj tek prifti, kam vjedhur një makinë. E me katë jem është falur, por duhet edhe të kthej atë gjë që unë kam vjedhur. Ju e shtyni që të kthejnë ose që të ti drejtojnë instancave shtetërore për shembull? Si, në rast se vjen një qytetar dhe thotë, më falë, im zotë, kam vjedhur një makinë. Po, atëherë në rastet e gjërave, të me dha si është një makinë, atëherë sigurisht, po i themi se me katë nuk falet vetëm
me zgjidhjen që unë jam. Zoti duhet ta kthej atë gjë që ka vjedhur. Zoti Çako, përshëndetje edhe një herë dhe mirë se na erdhët. Faleminderit edhe ju. Ndërkohë, kisha ortodokse ka një metodë tjetër, le të themi, rrëfimi pak më ndryshe se sa kisha katolike. Dim për një kontakt më fizik, le të themi, më ballor në kishën ortodokse. Po ka një ndryshim, nuk është një ndryshim shumë i madh. Problemi është që para se të kuptojmë se çfarë është rrëfimi, duhet të dimë se çfarë është mëkati. Mëkati nuk është thjesht një ofendim që i bëhet Zotit, sepse Zoti nuk preket është. Por mëkati është të devijosh nga rruga. Dhe në terminologjinë teologjisë të krishterë, mëkat do thotë shmangje nga rruga, mosqëllimi në shenjë. Dhe nuk është se humbet Perëndia ose thjesht fyhet Perëndia, humbet njeriu. Është si një fëmijë që largohet nga shtëpia e atit. Dhe normalisht kur ai del në rrugë, ai privohet nga shumë të mira që ka shtëpia dhe dashuria e atit. Dhe mëkati pra është ai që na dëmton neve. Dhe një njeri që bën mëkat, sa do i vogël që mund të jetë edhe një thashë them, kur ti e bën padrejtisht, brenda shpirtit tënd ka një hidhërim. Ti kur nuk je gëzuar. Pavarësisht se mund të kesh atë lukun tënd artificial, por brenda ke një trishtim, sepse mëkati të hidhuron. Është një helm i një gjarpri. Dhe çfarë është pendimi? Pendimi është kthimi. Kthimi në shtëpinë e Atit. Ka një parabol Jezu Krishti që thotë djali i plankprishës. Ai kuptoi se duke larguar nga Ati ra në mundimin në fyrje të personalitetit njerëzor. Dhe kjo vjen nga djalli i cili është shkaktari i mëkatit. Dhe u kthye me pendim, rrëfim dhe Ati e priti. E njëjta gjë ndodhen në kishën tonë ortodokse. Pra, kur ne rrëfemi në kishën tonë, ne nuk rrëfemi thjesht me një ndarje ndërmjet priftit edhe personit, sepse në kishën tonë ortodokse ka një koncept ndryshe që Ati rrëfyes nuk është thjesht vetëm dëgjues, është dhe këshillues dhe është një dëshmimtar. Dhe vetë Ati rrëfyes është një mëkatar. Nuk ka njëri që nuk mëkaton. Domethënë, ne besojmë se vetë Krishti është shëmëria të shenjta. Çdo njeri pati devijacione, pati mëkate veta. Dhe është prifti rastin konkret që e fal mëkatin apo? Po, i nuk është prifti. Prifti është një dëgjues, është një dëshmimtar, por prifti fal në emër të Zotit. Pra është një instrument. Ai nuk thotë unë të fal, Perëndia të fal. Pra, dhe kjo varet, nuk ka një efekt magjik aty. Domethënë tha prifti të fal dhe të fal. Nëse ti nuk e rrëfesh me sinqeritet, si ta shpjegojmë më thjesht, është si puna e doktorit. Nëse ti nuk shkon te mjeku dhe je transparent për sëmundjen tënde dhe nuk e nxjerr sëmundjen tënde, në çfarë do vendi mund ta kesh, atëherë nuk ke shërim, nuk merr ilaç. Po ndonjëherë edhe kur je prapë nuk ke shërim. Po nuk jo, një shembull shumë. Perëndia ka është mjeku i shpirtrave dhe truve, nuk ka sëmundje që nuk shëron Zoti, është sëmundje më dhaje shpirtërore. Dhe sot shoqëria jon vuan nga këtë sëmundje shpirtërore që është mëkati. Dhe mëkat nuk është vetëm të vjedhësh, nuk vetëm të kurvërosh, të kthyesh kuror, mëkat është edhe të zemërohesh pa shkak. Sepse mëkati është si ajo fara që mbin dhe pasaj bën një pemë, thjesht si dha Krishti. Ju kanë thënë mos vrit, po them kush zemërohet pa shkak me të afërmi mëkaton. Ose mos thyej kurorën, po them kush e shikon gruan e tij me dëshirim ka thyer kurorën. Kështu që nuk do shkojmë neve të sa shpesh po, vazhdo. Jo, sa shpesh ndodh të rrëfehen për thyerje kurore ose sa, për trafik shkëtar. Sa herë që e ndjen dhe problemi është ajo, bëhet mirë që ndryt, sepse un personalisht ose dikush tjetër nuk do pres të thyej kurorën, por un kur shikoj tundimin që e pranoj, do shkoj te akati rrëfyes, do shkoj tek Zoti dhe do t'i them që kam tundime. U rrëzova. Kështu që un ndërpres atë zhvillimin e mëkatit. Prandaj nuk do të presim bëj mëkatet të ndodh pasi rrëfen që ka pasur një tradhti bashkëtorë, çfarë ndodh më së? Po, mbas edhe konsultimit me priftin, çfarë ndodh? Zoti thotë atë që Perëndia bashkon njeriu mos ta ndaj. Zoti nuk është që ndaj çifti, përveç se ka lënë një klauzol vetëm në rastin e imoralitetit ose kurvërisë. Por prap kisha nëpërmjet Zotit këshillon bashkimin e çiftit. Dhe shumë mirë kjo që çifti të bashkohet, do ta falin, të gjithë mëkatojmë. Zoti vuri kusht që të falë mëkatet, duhet falësh edhe ti mëkatet e tjetrit. Sepse gjithë jemi mëkatar. Domethënë në këtë rast Blerina tradhtia duhet të falur për një çështje më fisnike. Por kur ajo ka pendim dhe rrëfim. Do të njëjta gjë në rastin e kishës katolike? Në rastin e tradhtis flasim bashkëshortore. Po. Patjetër, po ekzistojnë, këto mëkate. Por si këshillon? Duhet të them se pari se mëkati është në vullnet, me ka folur Zoti për tundime. Tundime në vetvete nuk kesht me katë. Të gjithë ndjejmë tundime. Me gjithë atë e me katë jeshtë në vullnet.
Dhe për këtë arsye edhe falje me katit nuk është diçka magjike. Nuk është vetëm fakti që unë them kam bërë këtë gjë të keqe. Por kërkon se pari pendes, pendime, gana ime, jam penduar, me vjen keqë se kam bërë këtë me katë. Po si e kuptojmë realisht, a është i penduar apo jo a i që vjen për të rëfyre, se zakonisht kur bëhet një me katë, të gjithë pak minuta më vonë, apo pak ditë më vonë, njemi të penduar, të pak të me fjalë. Si e kuptojmë realisht, a është i penduar realisht? E naturisht, unë nuk mund të gjikoj i dërgjegjen e ati që vjen për rëfime. Por unë presupozoj se ai, për faktin se ka ardhur për të rëfjer me katet e ti, është penduar. Po u kthye prap, do të thotë që është penduar, po, nuk është penduar tamam. Po nuk u kthye më të paktën për të njëjtën. Por të paktën të ketë vullnet, sepse të gjithë jemi të dobet. E disa me kate i përsërisin. Unë po marrë. Me kate ma të zakonshme jam me gjuhet tonë. Kur ne me ta që të emet, po flasim kundër të tjerëve. Të më falësh, po marrë shkas nga jemi rritur me filmat e Hollywoodit, një ndër filmat e mi më të preferuar ka pasion Desperados me Antonio Banderas, dhe ishte gjithmonë situatën që e dinte që do vriste gjatë ditës, vriste dhe më pas rrëfeshe. Çfarë bëhet në këto raste kur është, sidomos në për filmat që kemi ndjekur, ndodh shpesh kjo gjë, ndoshta edhe me mafiozët sicilian të amerikanizuar, që në basi bënin vrasjet, shkonin dhe rëfeshin direkt në kishë. Mafiozët janë besimtarët më të... Por si kemi thënë edhe me rast të vjedhjes, në që fse dikush ka vrar për shembull një person, i cili kishte fëmi, kishte gruan, kishte fëmi, kishte familjen. Atëherë edhe në këtë rast, a i duhet të bej qmos që të shti të ndemoj atë familje që nuk ka një babë që punon për familjen e vetë. Do me thënë, kërkohet pendesa, kërkon gjithashtu të ndreqesh atë dem, atë të keqe, që ti ke shkaktuar me mëkatin tënde. Dua të them edhe se, sepse kemi folur edhe për faktin se njeri ju e ndjen nevoj, edhe nga pikpamje psikologjike, e ndjen nevoj që të flasë me dikë. Të pajtohet me Zotin. Në fakt, ishte një Ernst Bloch, e cili tha në një shkrim të ti që a ishte komunist, filozof komunist, por thotë sa shumë habite ja i kur ende ishte i ri në parti. Habite i kur dikush që ishte në parti, aktiv në parti, por në prag të vdekjes, fshehurazi, dërgonte, kërkonte një prift. Do me thënë edhe këta që besonin në këtë ideologi. Kjo si një frikë, le të themi, para vdekjes? Si një frikë para vdekjes për të penduar në gjykimi final? Por një kohë si ishte aji, kishte të pakten këtë besim, se kishte nevoj që të pajtohet me Zotin para se të vdiste. Zoti Çako, deri në çfarë çdo mëkat mund të falet? Apo ka mëkate që edhe nuk falen? Do të qeroj pak atë, natyra njerëzore, do t'ja përgjigje, natyra njerëzore është një natyrë që rëzohet shpesh. Dhe çfarë është pendesa? Pendesa është ndjesh se ke bërë gabim dhe të e afrohesh dashurisë Perëndis. Perëndia nuk është, si që kuptojmë neve, nga ana ligjore, bërë gabim, do dënohesh, do vuash dënimi. Perëndia është atë. Ne në krishën tonë ortodokse, gjithë krishterët i thonë Perëndis atë ynë, ndryshe nga fete të tjera. Do të thënë ka një marrëdhënie shumë intime. Për shembull, ti mendon babain tënd, sa herë ke gabuar, patjetër ai nuk është tregu shumë pedant me ty. Ka bërë sikur nuk ka parë, nuk ka dëgjuar, dhe kur ti ke kërkuar falje, ka falur, me gjithë çfarë vështirësi mund ta kesh futur atë. Aq më tepër Perëndia, dashuria që është e vërtet. Dhe i pari që u fal nga Krishti dhe hyrën parajsë është një ajdut, një kriminal. Qofse mbani mend Krishti u kryqëzua me dy ajdut. Të dy ishin kriminal. Por ndryshimi ishte shumë i madh. Njëri shante mallkonte, tjetri tha, pse shante mallkon? Ne kemi bërë dhe meritojmë të vuajmë. Kurse ky s'ka bërë asnjë faj, kujtom o Zot an mbretërinë tënde. Çfarë i tha Krishti? Sot me mua dëshën parajsë. Edhe ka një himn ose mund të them një këngë në kishën tonë ortodokse,
një tropari, themi ne, a i duhet i bëri vjedhjen më të madhe me pendim voli parajsën. Është i pari. Shiko, nuk është problem se mëkatojmë. Pse nuk pendohemi? Zoti thot pendohuni. Mëkatoni në kuptimin e di që mëkatoni. Po hajdeni dhe pendohuni, rrofeni. Dhe një person i cili mëkaton çdo ditë, në qoftë çdo ditë, do pendohet dhe do rrofet, ai patjetër do shpëtoj. Sepse Zoti është dashuri. Ky është problemi i madh që njerëzit nuk e kuptojnë dhe pendimi është një mrekulli e Zotit, është një dashuri e përmbibotshme. Ne mëkatin na falen me anë pagëzimit, por mëkati që bëjmë pas pagëzimit falen me pendim rrëfimit dhe ky quhet pagëzim i lotëve. Dhe ju thoni mund të falë njëri. Kjo thash në fillim nuk ka magji. Problemi është sa ti shkon dhe rrëfesh me sinqeritet. Sa ti je priru për të treguar mëkatin. Prandaj vërtet prifti mund të thotë uratën e faljes, po varet tek ty, se sa ti hap zemrën dhe hiri vjen tek ty. Që të mbetemi tek rrëfimi, gazetari Jon Klodian Froku ka bërë një insert për sa i përket një rrëfimi në Kishën Katolike, normalisht që ka ruajtur fshehtësinë. E ndjekim dhe kthehemi pas pak. Duket se cili do prej nesh ka lindur edhe për të mëkatuar. Shumë mëkatojnë, shpesh pa e ditur se çfarë është mëkati. Kur mendojmë apo e themi edhe me zë, unë kam mëkatuar, gjëja e parë që na shkon në mendje është mëkati ndaj Perëndisë. Pas një periudhe të errët për klerin dhe besimin, sot kushdo që beson mund të shkojë në kishë për të rrëfyer. Për herë më shumë njerëz sot trofejnë tek prifti dhe në vazë se vetëm priftit mund i thonë mëkatet e tyre, të menduara apo edhe të kryera. E prifti na thot se ata që rrëfehen një lehtësi me kanë. Kështu pesha e mëkatit të kryer duket sikur ndahet për gjysmë. Këto janë dy vajzat të cilat zgjedhin të rrëfehen. Rrëfimi për to nuk është i largët, e bëjnë shpesh, çdo herë që e ndjejnë të nevojshme se e kanë një peshë për ta hequr nga mendja e tyre. Rrëfimi për mua është një çlirim shpirtëror, shumë shpesh vi këtu dhe sikur ndihem shumë e qetë, shumë e çliruar, pasi duket sikur gjitha të këqija që mendoj ose kam, për shembull, vi e shpreh këtu gjysmat e gjërave sikur kanë hequr. Rrëfimi për mua si kështerë, si që jam sigurisht, është pastrimi shpirtit tim, që shka që unë mbaj brenda zemrës time, brenda meje, që unë nuk një rrëfej as kujt, sigurisht të më thënë gjej pache të ka i persone, sigur të rrëfesh vetë Zotit, edhe gjej besim të ka i, gjej pache, gjej edhe zgjidhje shumë herë madje. Çdo gjëja që unë mbaj për brenda, që unë dua t'ja shpre dikujt dhe që në fakt ndoshta nuk mund t'ja shpre një personi, ja shpre vetë priftit. Sa i besueshëm është prifti për ty, sa të lehtëson? 100%. Për mua sigurt është, si thua, një shpëtimtar që vjen nga vetë Zoti, është i dërguar i ti, pse ndoshta nuk është, por unë ashtu e ndjej atë. Jemi sërish në studio. Në fakt, edhe mbasi doqëm të insertin, Zoti Çako, unë kam gjithmonë një dyshim. Kur ekzistojnë psikologët, pse duhet të rrëfesh ke prifti? Ose për besimtarët e anasjellta. Si është gjithmonë ky debat midis psikologut dhe priftit? Profesionalisht teorikisht duhet të jetë psikolog apo jo? Po, shkenca e psikologjisë një shkencë që tani shpejt ka filluar, por mund të them, na thonjza, me sensin pozitiv, është një plagjatur asaj çfarë ka bërë Kisha në shekuj. Sepse Kisha është marrë me shpirtin e njerëzit. Dhe shpirti bëhet nga mendja, dëshira dhe vullneti. Dhe çfarë bën psikologu? Psikologu të dëgjon, por nuk të shëron. Sepse psikologu është vetë i sëmur. Psikologu që puna dëgjojnë tani, po mbaj përgjegjësi për atë çfarë them, sepse nuk të shëron. Pse? Mëkati nuk shërohet thjesht me një guid. Mëkati është sëmundje, do ilaç. Dhe mëkati në shëron vetëm Zoti, sepse mëkati do shpagim. Pse u kryzua Krishti? Po pse për mëkatet tona, pra? Duhet shpaguar gjaku i Krishtit, do të jepte gjakun biri Perëndisë, biri njeriu që është lyer mëkati. Këtë nuk mund ta jap psikolog. Prifti, thamë në fillim, nuk fal mëkatet. Prifti dëgjon dhe fal në emër të Zotit, në emër të Kishës, ashtu si Zoti i tha apostujve. Atë që do t'i falni, do t'i falur. Atë që nuk ju falni, nuk ju falet. Prandaj, njerëzit mund të shkojnë te psikologu, mund të rrëfehen, por nuk ju falet mëkati. Ky është dyshim i madh. Unë kur shkoj te katër rrëfyes, unë shkoj dhe rrëfej mëkatin, marr guidën, por marr sigurinë për falje. Dhe ka një është edhe një diçka tjetër. Te psikologu nuk ka përgjegjësi se ajo çfarë thua nuk mund dal. Kurse te ati rrëfyes, ajo çfarë thua nuk del.
është një rregull absolut për atin rëfyz, dhe në kishën tonë ortodokse, jo çdo priftesh atë rëfyz, janë disa njerëz të përzgjedhur që kanë një përvojë, kanë një hir të veçantë, kanë një bekim të veçantë, që atë që dëgjojnë e varrosin. Madje kjo ndodhen në kishën katolike, ka raste që janë torturuar priftërin dhe nuk e kanë thënë. Pra, çfarë përgjegjësie ose çfarë sigurie ke ti që shkon te psikologu dhe nuk të del ajo çfarë ke thënë? Kurse ka një siguri absolute në kishë. Dhe mbi të gjitha është që ti merr faljen. Zoti të fal. Po ka shumë njerëz që nuk kanë këtë, sepse kështu siç flisni ju, bie që të gjithë njerëzit në rruzull të bëhen katolik ose ortodoks që të përfitojnë faljen. Ndërkohë që gjë më e rëndësishme e njeriu, e jetës së njeriu në tokë është domethënë paqja shpirtërore gjatë momentit që ata po jetojnë. Dhe këtë gjë secili e ka zgjidhur në një mënyrë personale. Dikush rrëfehet, siç po thoja në fillim, me familjen, me miqt, dikush shkon tek psikologu, dikush shkon në kishë, dikush në xhami. Çfarë tha Zoti? Është shumë më e lirë kështu se sa këtu duhet të dallojmë rolin e psikologut e rolin e priftit e mishtarit. Sepse vërtet që rrëfimi jep edhe një qetësi nga pikpamja psikologjike. Por qëllimi i rrëfimit nuk është ky, nuk është të jetë një shërim nga pikpamja psikologjike, por si ka thënë edhe kolegu im, që është vetëm mështari në rrëfim mund të japë këtë shërim shpirtëror, pajtim me Zotin. Njëri ju vërtet mund të shkoj të psikologu që të qëtësohet, por nuk është e vërtet atë qëtësim në ndërgjegje shërohet vetëm në përmjet faljes të Zotit. Por në fakt ka një kritik shumë të madhe, kam përshtypjen si për kishën katolike, ashtu dhe për kishën ortodokse, që nuk mund të rëfesh tek një person. Falja është shumë hynore për të transmetuar, le themi, nga një person tek tjetri. Është e pamundur që të fali pavarësisht se nëpërmjet zërit të Zotit, le themi, në thonjza, një prift që i ke përballë. Nuk është falja një kontakt pak më personal me Zotin? Dhe se pari duhet të kuptojmë se ajo që me shtin, me nxit, që të shkoj tek prifti, është feja. Duhet të besoj se kur shkoj tek prifti... Ka nevoj njeriu për një ndërmjetës po njerëzor për të shkuar ke Zoti, apo duhet një lidhje direkte midis njeriu dhe... Vetë Jezusi ka dashur këtë, me këtë që ju do të falën dhe do të jenë të falur në qenë. Dhe duhet të them se çuditërisht nga njëherë vind për rëfim edhe njerëz që nuk janë të krishterë, as janë të pagëzuar. I pranoni do më thënë dhe ata që nuk janë të festuaj? Nuk i rëfim, jo, sepse për rëfim duhet të jetë i pagëzuar, duhet të jetë i krishterë pagëzuar. Me gjithë të që ju i bëni, i pyesni njerëzit kur vinë nëse janë të pagëzuar ose jo? Me njëherë verëjmë, po, sepse kur asë bëjnë shenjën e kryqit, për shembul, verëjmë se nuk është i kryqit. Nuk kanë praktikën e... Po. Po, për këtë pytje, për të vazhduar, shiko, mëkati vjen nga egoizmi, krenaria. Njeriu mendon se ai mund tjetë Zoti vetës vetë dhe bënë si që thotë mendja. Por, ta larguar mëkatin, e para duhet të shkatrosh egoizmin tëndë. Pse Zoti e la rëfimin tek një prift? Ka një kuptim teologjik, sepse prifti përfaqëson kishën, kisha është trupi i Krishtit, nuk është ndarë Krishti nga kisha, por dhe diçka tjetër, për të thyer egoizmin. Kur ti e rëfen mëkatin përpara një njeriu, me pendim, me përrësi, i e larguar nga egoizmi tënd. Dhe në momentin që thyen barrierën e egoizmit, që të ndan nga Zoti, nga shoqëria, edhe nga natyra, nga gjithçka, fillon dhe Zoti hyn në zemrën tënde. Kjo është arsyeja pse duhet të rrëfesh përpara. Kjo ngjan pak parim komunist me të drejtë. Po kur bëhet edhe komunizmi, dëgjoj, komunizmi mos mendo se ishte diçka abstrakte. Volli nga kisha, mori nga kisha, por oj që Zotin. Ky është problemi. Komunizmi si ideologji është shumë e mirë. Po kur mbetemi tek pjesa e rrëfimit, është okay, po pastaj është pjesa tjetër kur ti ndërkohë mbas rrëfimit merr dhe faljen, le të themi, të priftit nëpërmjet të zërit të Zotit gjithmonë. Po prandaj pra sepse thash, kisha është trupi i Krishtit. Si vepron? Vepron mendja jote nëpërmjet duarve tua. E njëjta gjë, Zoti vepron nëpërmjet kishës.
dhe e ka lënë rrëfimin tek një person, tek një njeri, që njeriu të porulet, sepse ti thua unë i rrëfem Zotit. Dakor, gjithë i rrëfemi Zotit dhe Zoti di gjithçka çfarë ke bërë ti. Por çështja është që ti nuk e sigurinë e faljes, kush ta dha faljen? Zoti i tha postve, juve ju jap. Pra ja njerëzit duhet të kenë kujdes me kishën. Kisha nuk është një institucion kështu abstrakt, është trupi i Krishtit, është vetë Krishti. Dhe prandaj është spitali ku neve duhet shkojmë të rrëfem çdo lloj sëmundje që kemi dhe marrim shërimin. Ka misteri kisha që janë medikamentet e Zotit. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Prandaj është ajo që Iligu që i themin e djalli, është marrëfetësi i madh. Ai ka gjetë mënyra të ndryshme që njerëzit i largojnë nga kisha, nga Krishti. Ka. Dhe i gjën atë të rrëfesh tek Zoti, thjesht drejt për drejt të rrëfesh te afrimi. Dakor. Por ti nuk shërohesh. Për shembull, nëse je kam përshtymin se ky është një debat që ka shekuj që po prandaj dhe njerëzit janë të lirë të tjerë dhe gjithmonë ka kush përpasur ide kontroverse. Kush do besoj e fundit që ta shëroj. Nëse ti helmohesh ose unë helmo. Ti nuk mjafton ti thosh një njeri jam helmuar, do shkon në spital, do bësh terapi, e njëjta gjë me mëkatin. Terapi për shpirtin, apo. Shumë faleminderit që ishit sot këtu me ne. Uroj që të rrëfejmë mëkatet, kusht e prifti, kusht e familjari e kusht tek një perëndi të cilin beson. E rëndësishme është që të kemi atë misionin shpirtëror gjithë secili nga ne dhe të shpërndajmë paqe. Apo jo, ky është mesazhi universal gjithë secili nga ne ka. Dhe Krishti tha, unë erdha të sjell paqen. Shumë dua të shtoj edhe, dhe është për këtë arsye që prifti është absolutisht detyruar të mbajë sekretin e rrëfimit. Që është më serioz se sa sekreti profesional. Sepse kur dikush vjen tek unë për të rrëfier, vjen tek unë si përfaqësues i Krishtit. Është sikur po rrëfehet me vetë Jezu Krishtin. E prandaj për këtë arsye, për asnjë arsye. Ky është sekretin me drun. Shumë faleminderit edhe një herë që ishit me ne. Faleminderit juve.